Profesorja e Bashkimit Evropian për çështjet e jashtme Federica Mogherini gjatë prezantimit të paketës së zgjerimit në Komisionin e Jashtëm të Parlamentit Evropian ka veçuar në fjalën e saj faktin se Shqipëria ka edhe një mbështetje të fortë nga populli për antarësim në Bashkimin Evropian, duke shtuar në fund se Shqipëria i ka kryer detyrat dhe topi tashmë është në anën e Bashkimit Evropian. Shefja për politikën e jashtme të Bashkimit Evropian, Federica Mogherini, një konferencë për shtyp pas dhënjes së rekomandimit pozitiv për çeljen e negociatave nga Komisioni Evropian për Shqipërinë, tha se vendi ka kryer detyrat dhe tani është rradha e Bashkimit Evropian. Mogherini foli për zhvillimet e prekshme në Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë që sipas saj sodhën dhe rekomandimin pozitiv. Ajo që do të lezoni në raport flet për reformën thelpsore në gjyqësorë në Shqipëri si rezultati dëshirës së popujve për ndryshim. Kemi theksuar me partnerët që punën tonë, se ata kanë bërë një zgjedhje thelpsore që kanë si synim antarësimin. Një nga gjërat e pakta që bashkon në rajonin dhe mbështetjen e rajonit duke bërë këtë zgjedhje. Liderët e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut janë angazhuar në reforma. Politika e zgjerimit na çon në anën e procesit të zgjerimit të Bashkimit Evropian, duke kaluar plagët e luftës dhe duke përdorur integrimin si një mjet thelpsor për pajtim. Puna thelpsore është bërë për të vlerësuar progresin e bërë. Falenderoj ekipet që kanë punuar për këto raporte. Kemi marrë informacion jo vetëm nga autoritetet, por edhe nga shoqëria civile. Gjatë viteve të kaluara, por sidomos vitin e kaluar, Bashkimi Evropian ka investuar shumë në Ballkanin Perëndimor. Angazhimet e nivelit të lartë kemi dëshmuar dhe arritje impresionuese. Në Maqedoninë e Veriut kanë përfaqësuar mundësitë e reformave, marrëveshja e Prespës. Në Shqipëri dua të theksoj reformën e drejtësisë, ka vijuar me vlerësimin e gjykatësve dhe prokurorëve. Në vizitën e fundit në Tiranë u impresionova dhe mendoj se Shqipëria ka një mbështetje të fuqishme nga populli për antarësimin në Bashkimin Evropian. Këtë vit, për herë të dytë, Komisioni Evropian rekomandon hapjen e negociatave, bazohet në arritje të prekshme. Shqipëria ka kryer detyrimet e saj dhe është rradha e Bashkimit Evropian që të bëjë punën e vetë